se krye banditi. Se... Noka, Zoti Noka, olu në vënd se të nëzirë për jashta. Zoti Noka, olu në vënd se të nëzirë për jashta. Të lutëm. Tani, flamur. Zoti Noka, flamur. Olu në vënd dhe mos tyej. Flamur. Zoti Noka, liro salën, dil nga sala e kuvëndit. Zoti Noka. Zoti Noka, liro salën e kuvëndit. Jemi në një minut. Një minut. Zoti Noka, liro salën e kuvëndit. Po, ata që shkelin regulorin, lën salën e kuvëndit. Dalin jashtë me gardë, biles. Atere ndërpritet seanca. Ndërpritet seanca për 5 minuta, ndërpritet seanca.